Duke u kontrolluar ose duke plotësuar disa kritere. Si ka shkuar për ty ky proces? Ka qenë shumë e vështirë për mua sepse nuk jam su kështu ti e maq strikt me këto gjona, të kem durime kështu, por... Jemi shqiptarë, ne s'kemi regula. Jo, ne i kemi pak shumë si hajtë kalojmë, por nga që bëna ko që punoj këshu me angleze dhe këshu edhe kam borë një si me tha një regull tjetër, pak me strikt, por aty janë shumë gjërat strikte, nuk lejojnë ty një gjdo njëri aty, do të rëgojsh kartën që ta kanë dhanë aty për të hyrë të e bakin palas, edhe gjithmonë kur ty isha ti mërën atë qekin gjdo gjo, për shemull ake në i thik ose në i gjo, gjithmonë për security, si me thonë. Ndërko që po besoj që ka dhe shumë ndalesa, duke pas parasysh që je brenda, mu e ke lejen të futesh brenda një objekti që është shumë i rëndësishëm për Anglinë dhe jo vetëm në fakt. Cilat janë për shembull disa prej ndalesave që i keni ju si punëtorë që jeni brenda pallatit? Për shembull aty ka rregullat që më japin mua në përgjithësi, për shembull veshjet që veshim ne aty të punë, duhet ta kesh gjithmonë syze, duhet i kesh gjithmonë veshur, do të kesh kokorën, si më thënë janë to veshjet e punës, do të kesh gjithmonë rregull. Edhe është pak si puna e futbollit, sepse aty është kështu me red card, t'i japin një kartë kuqe, nëse ti bën një gabim, ta japin një herë atë kartën, edhe nëse ti e bën prapa të teqin nga puna. Unë se kam pas asnjë këtë gjë, jam s'ma kanë dhënë asnjëherë sepse jam tregu gjithmonë i kujdesshëm, ti je gjithmonë perfekt. Wow, dhe me këto ritme në fakt që ke nisër zbëse që edhe marrish në njërat të kuqe. Jo, jo. Mos e marrish. A ka rritur qovish antarë të familjes mbretërore? Kam takuar vetëm shokun e ngushtë të Elizabetës që ka qanë atëherë. Dhe ai ma ka dhënë certifikatën se ai jep të këto gjërat këshu. Po është ka shumë, gjithmonë kur vinte ajo aty, ne nuk u lejoshim me punu aty sepse është, ajo ka qenë shumë popular, shumë rëndësishme, nuk mund të takoj çdo njeri, dhe ne nuk kishim me drejt për të takuar. Me qef kisha, po mundësit nuk është se janë për gjithë. Nuk është, pra nuk është e lejuar që të takohen antarët. Jo. Por ke hyrë brenda pallatit, si është puna është brenda pallatit mbretëror? Aty është shumë gjë e bukur. Unë për shembull e kam pa kështu, po fotë nuk lejohen asnjë gjë sepse as telefoni nuk e përdorim gjithë ditën. Mund ta futesh aty në qes, janë ca kuti atje. Por ka qenë diçka shumë kështu shumë e bukur sepse janë tyshat i mëna janë gjëra që mund të jenë mira vjet më parë që janë bërë. Dhe është diçka shumë e bukur. Shumë e bukur. Po unë që kam kalu këtë gjë është diçka shumë e veçantë, sepse të ngel në menja ajo gjë që si ka mundësi që i kanë bërë këto gjëra këtu brenda. E vërtet. Por si do mështash me këtë certifikat që ke marrë, po besoj që është një motiv edhe një shtyrës endë më e madhe për të vazhduar edhe më tutje këtë punë të mirë dhe perfekcioniste që e bënë. Po, kim ka dhe një mundësi pak më shumë, si për shembull, unë edhe në që se mund të shkëjt të një punë tjetër, e kam emrin që kam qenë punëtorë shumë i mirë dhe kam mundësi të shkëjt një gjdo vend për të punuar. E ke portfolion e mbushur tashma. Si via është plot me një certifikat të rëndësishme. Ndërko, Ervis, normalisht ju nuk lejohet shumë që shikoni se qëfar bënë aty mbrenda pallatit mbretëror, po unë jam shumë kurios të di si është jeta atje. Qëfar bënë të njërës? Si rrinë? Si jetojnë? Kujtunë, si lëvizin? Gjitha këto gjëra në interesojnë. Aty është aqë madhe.